dhe dielli. Përveç se fjalve, ne mund të kuptojmë patjetër edhe me gjuhën e trupit, me mënyrën se si drejtohemi tek të tjerët. Se shumë e rëndësishme është përveç faktit që teknologjia e ka bllokuar paksa komunikimin e drejt për drejt me njerëzit, por gjithsesi do të mundohemi të zbërthejmë se çfarë flasin sinjalet e trupit, lëvizjet e duarve, syve, qëndrimi, pozicionimi, apo gjithçka tjetër që flet për te fjalve. Gjua e trupit, sa është e rëndësishme ajo për të kuptuar më shumë tek të tjerët. Kemi dhe një djalë i cili është shumë i apasionuar pas kuzhinës, jeton në Francë, edhe sot do të na tregojë disa sekrete mbi recetën e sfingjerit, e cila po bëhet virale në TikTok. Tani do të shkojmë tek Albana për të mësuar recetat e ditës. E jani me mua. Ja tek sa jemi këtu në kuzhinën tonë, nisi të gjeta. Çfarë po dua trupit? Shko, këtë pozicionin tonë të nuk erit arita shpjegoj se nuk jam eksperte, por gjithsesi do mësojmë më shumë për gjuhën e trupit. Çfarë thot bima? Çfarë thon yjet? Çfarë thot trupi? Çfarë thot bima? Thot kuzhina. Sup me qiqra kemi sot. Sup me qiqra, është shumë e shëndetshme. Thot kuzhina sot. U vonove ti nuk vonova sot. I bëra pazar. Ja. Janë shumë të shpejtë, janë shumë të shkatët. Janë shumë të sjellshëm, dhe unë kam të gjitha me shumë, sepse dhe produktet që unë kam, që i kam janë shumë të freskëta. Nëse kemi të gjithë recetën në ekran, do ta zbërthejmë së bashku këtë supë me çfarë ta gatuaj Albana ditën e sotme. Sigurisht shiqrat na duhet një periudhë kohe për t'i lënë në ujë, edhe për t'i zbutur aty. Kemi supë me qiqra dhe lakër të zezë. 200 gram qiqra, Albana i ka marrë qiqrat gati në konat, 600 gram lakër e zez, një karot, një qep, një deg selino, një lugjele koncentrat domate, buljon perimesh, djath parmigiano, bishta qepësh, vaj ulliri ekstra të virgjër, krip, piper i zi. Dhe gjitha produktet që lexuam i kemi të sistemuara në tryez për t'i gatuar. Dhe shumë dashuri. Krip, piper të zi dhe shumë dashuri. Çfarë doni më tepër? Dashuria dhe përkushtimi shkojnë bashkë, janë bashkëkuftare. Siç është konadi me ne, kështu janë edhe dashuria dhe përkushtimi. Sigurisht, kjo ndikon drejt për së drejti, pastaj tek shija e recetës. Kur i kushtojmë me shijen e recetës. Vendosim gatimin. 4 lugjele vaj ulliri, patjetër ekstra të virgjër. Ekstra virgjën. Re. 4. Ka që mbarova me të lugën, nuk po duhet kjo lugë. Sigurisht aty dhe të kaurdisën dhe zbuten. Që mua të më ngrohët vaj. Pa tjetër që unë qepët, karotën dhe selinon, i kam prerë në kubik të vegjël. I kam prerë në kubik të vegjël. Po të ishin të rumbullata si pela dhe të dukeshin. Kanë e më qose se lavdron punën ti me ti do të lavdron. Sigurisht, unë shof edhe flas. Lakës. Lakër e zez. Lakër e zez. Shikëni. Gjethet jeshile, me shumë vitamin C, shumë e pasur me nutrient. Mund të përdoret, jo vetëm këtu në këtë recetë me qiqra, po sigurisht në për salata, e kudo tjetër ku zënë vënd gjethet jeshile. Shumë e freskët, në ngjyrë shumë të bukur. Sot e përdorim bashkë me bishtat e qepëve, tek supa jonë me qiqra. Tek paketimet të duhet kemi djathin parmigiano, apo jo? Si gjithmonë në konat, zjedhim aqa duham djath, e presim në moment, e marim të freskët për të përdoru për recetat tona, të cilat sigurisht përzgjidhen në aqë shumë kujdes në kuzhinën tonë nga Albana, aqë më tepër kur besimin që kemi tek si konsumator në rast të parë, dhe më pas si drejtues të kësaj hapësire të gatimit, por si konsumator, duke rritur një besim prej dyqaneve konat, kemi rritur të kuptojmë se ja vlen të kemi një raport të shëndetshëm me cilësin e të gjitha produkteve që ne zgjedhim të konsumojmë në dietën tonë të përgjithshme. Dhe si pas pamjeve që po ndiqni, ekziston një punë kolosale që nga përzgjedhja e produkteve, transporti tyre deri në tryezën e gjithë konsumatorve, për cilë produkte cilësore, brënda të gjitha standarteve europiane, shumë të shishme, edhe të këtepër të kontroluara, për
të rritur çdo ditë më shumë besimin e konsumatorëve tek të gjitha rrjetet konat. Tani, fillon pak si hapave që na duhen, por heqim të pjesën e fortë. Bishat e qepëve që i kam prer, hol. Patjetër që në lakrën, lakra zezë, e kam larë, unë vazhdimisht e them duke qëndruar në këmbë spinaqit dhe çdo bimë aromatike, lahen me sodë dhe më pas thahen. Unë nuk më zhdasho shumë punë, sepse unë i kam marë të gashme, të lara, të thara, gjithë shka mua nuk më zhdasho punë. Thjesht, nëse mua do më hishtin edhe pjesën e brëndshme të kërcelit, atëherë çfarë punë do bëja unë këtu? Do të deri në atë pikë është për kushtimin, sepse ajo shpesh edhe përdoret, ëh, kur e kemi të zier ose. Edhe ku përdoret, shumë mund të përdoret në smooth. Ah, po. Por jo vetëm në smooth. Nëse ne i zbusim në ujë të nxehtë të gjethe, patjetër i heqim pjesën këtu, dhe bëjmë dolma. Duke u zbutur, një ide shumë e këndshme kjo. Patjetër sepse un kam një pjesë, un nuk kam vetëm kaq, kisha një pjesë të konsiderueshme të lakrës së zezë. Që un do t'i sjell madhe. Po, që un do t'i sjell në mënyrë. Dgjoj, a nuk kemi kopraslik? Mirë, dakor, nuk kemi kopraslik. Në moment që un shkoj në konak, asnjëherë nuk marr një gjysmë, patjetër edhe un që kam me shumicë produkte. Sa përdorosh derën tjetër. Po çfarë të them? Të them faleminderit konak që mendon, maturet se thash të bukura që mua faktikisht Dhe nuk është nevoja të marim dhe shumë, e di pse, sepse nuk mund t'i ngrim, se të nesër me një gjem prapa të freskëta, dhe nuk mund t'i marim t'i ngrim, si të mund të veprojmë me tufat e spinaq që t'i marim në treg, për shumë dhe që pjesën tjetër që s'na duhet e ngrim, kurse në kona t'i gjem se jo të freskëta. Qepën e njom, pastruara, të prerë hollë, ti prastruje të pjesë të tjera? Pa tjetër, pa tjetër. Ja ku i kam. Tu në na duhet buljon perimesh. Unë të them të vërtetën, nuk më duhet buljoni perimeve dhe pse? Është buljon perimesh, sepse buljon e perimeve unë kam perime këtu. Po. Shumë pak. Do shtoj shumë pak. Ja këto këtu largojmë. Dhe jam jetë ma të gjitha këto këtu miki. Këtë pjesë të tjera të pojë bëj këtu. Kjo është pjesë e brëndshme. Këtu, unë kam qiqrat, qiqrat që janë të konservuara. Një këtë lutëm, ka që një afton. Shplajmë? Ja, s'ka në vëjë për shplarje. Kullojmë vetëm për pjesën. Jeshtë vetëm për të kulluar. Sa është paketimi nga Verso Natura, besoj është... Po, ja të tjapë edhe një lukë të vogël. E drejtë, këtu është 320. Mirë dhe një lukë të marë pjesën e fundit. Pra pa ishplarë, si që kemi në kavanoz. Pra thjesht ne do kemi pak kujdes tek kripa. Tek kripa. Dhe ku flasim me gjuhën e trupit, tek kripa shumë pak. Po. Që e përcaktojnë dhe shumë mirë. Po. Nuk ke dhe djathin në fundë dhe qiqrat. Lakrën. Është lakrë e fort. Po. Sepse është lakrë e zezë. Një nga variantet që shkon me... Unë e shtoj këtu. Me legume, si që janë qiqrat, por edhe të vlerat që ka. Kjo lakër shkon më së miri me shumë produkte të tjera. Gjy që tani më kalin si ide. Por nuk duat të përqëndrojmë nga kjo recet. Po, më kalin si ide me shfarë të ta bëjë. Pjesën tjetër. Po. Me një salat, me vaj ulliri, me... Limon për shumë? E po jo me të gjitha do t'i themu këtu, jo të gjitha do t'i themu. E kemi thotë të gjitha të gjitha. Një dena, shkoj dhe ne, e thamë. U zbutën të gjitha, ta një të hapim pra? U zbutën, shumë pak. Do shtoj. Pa tjetër, që do të ndimoj me kaq kripë, sepse ka shumë sa është ndështirë. Kanë vetë kripë? Paske... Ndo se ishte djathi ka shumë i mbështjellë. E të razojmë. Dhe do të shtojmë sigurisht dhe sasin e lëngut, ujit, apo qëfar nga duhet tjetër për pas publicitetit. Për të shtuar qiqrat fillimisht dhe më pas. Praktikisht. Provojnë, qik, provojnë.
provo. Të shkëndë të drejtën të e kam marrë atë. E kam marrë për shienë time në studi. Qëfar nuk e marrë në konat sot. Marim djathin. E të razojmë. Dhe pëse jo mund t'ja provojmë t'ja shtojmë edhe t'u pëthëm. Për që jo. Dhe shkon shumë mirë me shienë. Për ta bërë pak më të plotë. Dhe të ditë të ftohta. Në duhet pak më tepër kalori për të marrë në dietën tonë të përditshme. Tani do të shtosh? Këtu do të shtoj? Salcën e domates. Një luk, salcë, domate. Po, e saj në gjyrë të bukur që paska, sigur është gatuar dhe me copëza domate, e freskët nga sapori dintorni, janë të gjitha linjat edhe markat shumë serioze edhe shumë cilësore që ka përzgjedhur Konat për konsumatorin shqiptar. Mund të përdore sigurisht edhe erën tjetër, në gjellë të ndryshme, në supat të ndryshme. Një paketim i kavanozë, zakonisht, ku marim ato kavanozët e mëdhenjë, nga që me zi përdore dhe që ndronë për një kohë të gjatë brënda në kavanozë, por që është më mirë të zgjedhim edhe formatet të vegjër. Qëpar është më mirë? Parfumi që është parfum, apo testeri që ne provojmë? Testeri është gjithmonë. Sa mi bukur të jetë parfumi, është që dë bukalit të vogla, aq më të mira. Dhe salsa ku është salsa me mirë. E përqëndruar. Me mirë, me përqëndruar që shpesh ka nuk e gjejmë faktikisht. Që e dalojmë shumë kolaj nga njyra që ka. Një njyre kuqe zjarë. Po, e shko ka dhe me njyren time. Edhe që i jep gogja kolorit gjellës. Shiko pra, qëfar njyre jep në gatim. Ja, qëfar njyre jep në gatim. Ta një momenti që... Kam pulluar. Do shtohen edhe qiqrat. Qiqrat. Dhe do t'i kaloj. Po, do të zjejnë bashkë me... Qëfar kanë qiqrat një të veçantë? Kanë të pjesën gelatinoze, si ku nuk kemi vendosur gjelë, ose si puna e lëngu të kockave. Dhe që kemi më ta afërt nga dje. Pra, ruajni, ne këtë unë ruaj, sepse e përdorë në gjyrat të tjera. Po. Në gatimet të tjera më sakë. Ndërkohë, bëhemi gati të përsërisim recetën, sepse vetëm ujë i kam mbetur për tek supa dhe do ta lëmë të zjejë për të marrë atë formën që duhet dhe për ta shijuar në fund, supë me qiqra dhe lakër të zezë. Kjo është receta jonë e parë. Kemi 200 gram qiqra, 600 gram lakër e zezë, një karot, një qep, një dek selino, një lukë gjelle koncentrat domate, buljon perimesh ose vetëm ujë, djath parmigiano për në fund fare, pasi të ketë zjerë supa, bishta qepësh, vaj ulliri ekstra të virgjër, kryp, piper i zi. Kemi përfunduar me recetën tonë të parë, tani të kam armalit vësh në një komunikim me ambisat, të pyesim se qëfar kanë gatuar sot. Parës të kalëm të kërësitat e dytë. Përse më pyet? Pyet e t'i shpurin nëse... Pjesa tjetër. Po ja i themi regjistë, në ndihmoj të nëjapi këtë mundësit, komunikojmë me zonja tona, se si ato e kanë menduar drekën e sot, me qëfar do të përgatisim. Imi në një ditë të martë. Nuk është ditë tradicionale, kujdun, dita e hënë, si që dita e fasuleve, si që temi edhe rëndom dosë që në kryeza tona, pa tjetër që ka. Êshtë dita, qëfar në duam të gatuajmë? Qëfar kemi përshirë, atë gatuajmë? Jo duhet të di nëse janë visat eci me një plan javor, apo rastësisht, apo ndjekin në emisionin edhe mendojnë të qëfar do gatuajnë sot. Pa tjetër që marrin dhe ide. Duke qënë se jemi që në orën nëntë edhe ka ko për të bërë drekën, se nuk i duhet në shumë se një orë një recete për të përgatitur. Në numrin e poshtë shënuar, mbi logon të Reze Djeli, ju presim të komunikojmë për pak minuta sa kemi në dispozicion, sa të kalem dhe të regecet atjetët të cilën Albanës, do t'i kërkoj t'i sili produkte, cilën do gatuash tani Albanës. Perimet në tavë. Perimet në tavë. Perimet në tavë. Ti marrë në kam lënë në fund fare. Të gjitha perimet që janë të sezonit, të bëra gati, në një sofër të vogël, dhe të sjela këshu në kubik të vegjën. Kemi preshin, karotën, qepën, kumbull, domate, brokoli, selino, patate. Okej, disa për i tyre nuk janë të fort të sezonit, por në trek pati të ishë gjenë edhe të sezoneve të shteteve të tjera, po që ne importojmë. Dua sem që vinë këtu të importuara. Të gjë është... Që të gatuash tavën e perime? Do këtë bëshamin, apo... Ne gjdo ditë shkelim bi ato perime dhe ato fruta që ne kemi sezonale. Por nuk do të thotë, por nuk do të thotë që ne jemi vazhdimisht, sepse nëse ne do përdorim vetëm të produkte, do të thotë që
do të kemi nevojë për vitamina të tjera për të marrë. Patjetër, ekstra, pra... por gjëja e parë që duhet të ndjekim është të tushemi vetëm sipas sezonit. Patjetër, që po. Kam bëritur telefonata e parë, e mirëpresim në studio, në kuzhinën tonë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, zonjë, nga telefononi? Më dëgjoni? Dona Tirana. Nga Tirana. Si quheni? Të lutem ngrini pak zërin, që dëgjoj më mirë. Sa të bëj? Ngrini pak zërin dhe më dëgjon nga telefoni, jo nga televizori. Se më dëgjon më mirë. Si ke mosuar dhe së mos po mora, për ti përgëzuar të dyja ato që janë atje. Nuk e dëgjon ti? Nuk e dëgjon, ato nuk dëgjojnë atje. Fjallën që dua e dëgjova për vete. Ato që duhet. Ato që deshe të thoshen e dëgjuam. Më thua e pak, qëfar ke menduar të gatuar sot, ose nëse ke gatuar? Unë mora që përgëzoj dhe para që hati, po nuk në delni. Jini shumë të mirë. Faleminderit, faleminderit shumë. Të urojmë një ditë të bukur. Kalofshi bukur. I shikojmë. I shikoj me vëmendje shumë të madhe, se unë jam edhe moshuar. Dhe ju uroj juve gjithë mirat e botës. Shumë faleminderit. Gjithashtu edhe ti. Faleminderit, të urojmë shëndet. Ju duam shumë dhe ju përqafoj. Faleminderit, faleminderit shumë. Nuk na the ç'a bëre për drekë ose ç'a gatove, po s'ka problem, se ke menduar kam përshtypjen. Për drekë. Kam tërë të mbushura, speca të mbushura. Speca të mbushur. T'ju bëj mirë, t'ju bëj mirë dreka, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. E mbyllim kështu telefonatën dhe presim të tjera zonja që të ndërhyjnë në numrin që kemi vendosur në ekran për t'i pyetur dhe për të komunikuar në lidhje me drekën e tyre, pjatën e tyre, tradicionale apo jo. Një recetë. Sa të shtohet adrenalina edhe humori kur të gjonë fjallë të ëmbla, fjallë të ëmbla, fjallë zëmre. Ne nuk e hapim zemrë, nuk e shojim zemrë se qëfar ka brënda, se nuk është ka fazë. Thjesht zemrë është në kraharor, por faleminderit për fjallët e mira që thoni. Mirë, atë shofim telefonatën tjetër, qëfar ka për të thënë. Përshëndetje, mirëmëngjes. Veri ku pakëm. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i zonjë, nga telefononi, kush jeni? Gatuaj me doreza të thonë. Pa tjetër. Pa tjetër. Po edhe në shtëpi me doreza të gatuaj. Jo, do t'ja japim zonjës sqarimin. Vetëm të gatuan me doreza. Jo të gjitha gatimet, jo të gjitha gatimet janë me doreza. Jo të gjitha. E shoh shumë televizor unë, po ajo gatuan me doreza, gatuan shumë pasër. Po ka zonja unë që gatuan me aty në A, po të thot që ti ke gatuar, më falë se të keqë kuptova, më dëgjua se kështë e gatuar, se jo është do recet. Dhe prandaj tash, jo është do recet gatuat me doreza, ke shumë të drejtë. Ndjes të kërkoj unë, falem dhej. Më thuaj pak, qërë ke gatuar, falem dhej. Kjo është pyetja që shtrojmë sot. Më ike? Okej, u shkëput zonja. Presim tjetër. Po fjallë dashurie, më qëfar është? Fjallë dashurie. Po mirë, mirë, unë du të ditë qëfar gatuaj sot, zonja. Po jamë, du shikoj recetat këtu. Du shikoj recetat këtu. Mund mos kjenë një nga produkte dhe përtojnë të zbresin. Nësë nuk ka nga si nga këto produkte, pa tjetër që eshi një produkt. Nuk është lule lakrë, a eshi lule lakrë, nuk është brokoli. Mirë, morëm tavën me specat të mbushura që kështë gatuar zonja tjetër. Pyetja e parë që duat ju bojë është qëfar keni menduar të gatuani në ditën e sotme për drekën tuaj. Kush të telefonoj, në thotë fillimisht recetën, që edhe ne të frimzojmë i pak. O pse, ty të vjen keq, kur ato duan të shojnë emisionin dhe duan të gatuajnë këtë gatimin tonë këtu? Po, unë kam kënesit madhe që të gatuajnë paralelisht madje. Pra ndaj dhe zonjat, marin i den dhe gatuajnë më pas. Po, sigurisht, e gatuajnë pak më vonë në recetën, ta ndjekin me vëmëndit, ta një tava me perime. Tava me perime dhe shumë pak minuta kemi të pjesa e gatimit të tavës. Kështu që e fillojmë dhe ndërkohë presim edhe zonja telefonojnë. Qumë direkt kungullin. Të gjitha jam prerë në kubik. Në duhet selina. Brokoli. Tre brokoli kisha unë. Nëse ju keni lule lakrë, vendosin lule lakrë. I shtojmë në i tas të gjitha që ti marinojmë, apo jo? Po. Karotën. Thirek. Qepën. Dhe
Ndalemi paksa. Ndalemi paksa. Un patate e kam lar mirë dhe do ta vendos me lëkur. E kemi thënë që tek patatet e reja ose patatet baby që janë ose ato vjollës në Leila, përdoren me lëkur. Lëkura ka benefitet e veta shumë shumë të mira, por jo tek lëkura e trashë, jo tek patatja e vjetër, sepse po. Nuk e presim dhe atë. Erdhi telefonat tjetër, t'i themi mirëmëngjes dhe ta përshëndesim zonjën që ka telefonuar. Mirëmëngjes, shumë shumë të dëgjoj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i zonj. Po ju kush jeni dhe nga telefononi? Unë jam të telefonoj nga Sarufu. Aha. Si quheni? Vjollca. Zonja Vjollca. Po ti çfarë ke gatuar sot për drek? Të lutem ule pak zërin e televizorit që të më dëgjosh më qartë. Të lutem mund ta ulësh pak zërin, të lutem. Se dëgjojmë zërin ton tek shtëpia jote. Dhe më dëgjon nga telefoni. Jemi shumë po. Të falenderojmë. Shumë faleminderit. Më thuaj drekën tënde. Jemi dy zonja të mira. Faleminderit. Jemi dy zonja të mira. Faleminderit. Ju uroj shumë nga zemra që jeni të pastra. Faleminderit. Unë kam bërë mish me dank. Mish me dank. Edhe një herë të fundit? Qofshi të nderuar. Mish me lëng. Okay, mish me lëng, një recetë tradicionale. Faleminderit. Me lëng, me tomate, me qep. Me barbunja. I kam bërë turli. Po kur e bërë moj? Kur e bërë ka shpejt? Por unë gjithë herë. Dhe një çikilaf. Dhe një çikilaf. Që ta kombinosh, ti kombinosh shiet. Të buri ma atë e shumë shpejt. Ah, pra ndaj e zhuar herë dhe e pas kem baruar drekën. E lumë që të dy duar t'juve. Faleminderit. Edhe ty të lumë që nduar, se e pas kem bryllur drekën. E pas ke bërë gati. Qëfar ore e konsumonin? 12? E kom bërë gati se kom zinë në qumshin, e kom bërë punë gjitha. Bravo, bravo. Ja me i dherët. Ta mam një koqire. Të urojmë një ditë të mbarë. Jemi shumë bire, ju shafë ditë për ditë. Faleminderit shumë, të urojmë një ditë të mbarë. Shumë faleminderit. Të bëjmë mirë dreka. Edhe nisë pilafin a vashavash. Se do të zjejtë, të zje a vashavash në temperatur të ullët. Të falenderojmë që na telefonove, ashtu edhe zonjat e tjera. Dhe tjetër telefonat kam bëritur. Albana ndërkohë po marinon të gjitha perimet, jodhi dhe vajnë, kripën edhe piperin, për t'i vendosu më pas në tavë. Mirë se erdhe, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë, si quheni dhe nga telefononi. Unë, quhem Kristina, jam nga Durrësi. Nga Durrësi, zonja Kristina, si kalon? Si ka nisur dita jote? Një për emisionin. Faleminderit shumë. Vita i me shumë gëzime me punë. Ju falenderoj shumë se jeni zonja të vërteta që të dyja. Faleminderit shumë. Unë kam vazhdimisht. Shumë faleminderit. E ke bërë drekën për sot? Kam thua shumë prej juve. Dua të përshëndes shumë që të dyja. Niki për moshe që ke e një zonje vërtet i familjare. Kam respekti ku të kam vajzën time. Faleminderit, shumë faleminderit. Me thonë të drejtë kam bërë fasule, se kur kam punë në shtëpi, i bje shkurt bëj fasule. Edhe shtonë fasule. I le gjithë natë në ujë besoj. Unë i duar për orientime dhe për gjërat jeni, që jeni zonja të vërteta, o përqafoj shumë që të dyja. Të përqafoj me dhe ne, të urojmë ditë të bukur, të ju bëjmë mirë dreka. Duar artë, Albana, duar artë jere ti. Falemderit, falemderit. E bërë të rëku si që bërë ti ati me presë. E bërë më të rëndikim e detaje. Falenderojmë shumë, të urojmë ditë të bukur, ty dhe familje të dhejde. No, sa kënajsi, të marim tani të gjitha, nga të gjitha qytetet, edhe të dim se ku përshëndrohet receta, çfarë recetë tradicionale. Është jamë e bukur. Pra kishim fasule nga zonja, mish me lëng, speca të mbushura, deri tek tradita jemi ende, po. Tradit. Presim edhe të tjera telefonata derisa të përfundoj tava me emocion zjat kastile.
Udhëro? Zgjat tavën. Po jo, më së dua të dëgjoj ambisat. Thashë sa të mbarosh. Tavën e kërimit do kemi telefonata. E po mirë, ja. Okej, okay, trazojmë perimet. Kemi shtuar edhe majdanozin. Pra kur ju kanë mbetur sa perimet tek frigoriferi juaj, në dollapin tuaj të perimeve, për perimet që ndoshta nuk kanë nevojë për frigorifer, siç është patatja, siç është qepa, siç është karota, po tani meqense është pak ftohtë, nuk besoj se i vendosni të gjitha në frigorifer apo jo, mjafton edhe në balkon. Shumica besoj kanë një dollap aty te balkoni dhe i mbajnë të freskëta. Ose atë koshin e perimeve. Koshi perimeve. Që mbani te balkoni. Po, atë thashë, jo të gjitha perimet kanë nevojë për të vendosur në frigorifer tani në këtë periudhë, në këtë kohë, ku është më ftohtë. Ja ku i kemi vendosur, ngjyra plot, do të jenë patjetër të mbuluara apo jo? Do t'i mbulojmë? Patjetër që do t'i mbulojmë me letër alumini dhe me letër pjekje. Ja ku i kemi të dyja letrat, nga Rimet. Për letra dhe për pajisje produkte të tilla të cilat na e bëjnë punën më të thjeshtë, s'kemi fare probleme. Rimet na furnizon në mënyrë të vazhdueshme dhe falenderojmë për cilësinë që ka në çdo produkt që sjell për zonjat, për familjet tona. Duke filluar nga letra e pjekjes, e cila është një domosdoshmëri, besoj më kuptojnë të gjitha zonjat që gatuajnë për produktet të cilat i vendosin mbi të në tava të ndryshme për të mos u ngjitur, për të mos shtuar më tepër yndyrë se ç'duhet, për të pjekur biskotat tuaja të preferuara, brioshët nëse i gatuani, byrekët, brumra të tjera, gjithçka tjetër me një letër të rësisht me cilësi të lartë, në mënyrë që ajo të mos digjet, të mos shkëputet, e të mos çahet dhe sigurisht mos ngjiti. Kjo është gjëja kryesore. Gjëja kryesore. Dhe unë këtu po ashtu dhe letra alumini. Janë një sekond. Unë këtu tani lëngun që kam të majdanozit e vendos brenda. Po. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kë kemi në linjë? Mirëmëngjes zonj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si kalon? Kush je? Nga Korça. Nga Korça. Si quheni zonj? Ja. Po, oh, nga Korça. Una? Po, Lika. Si... Edhe njërë? Lika. Zonja Lika, kënaqësi që bisedojmë së bashku. Ashtë ftohtë në Korçë? Kënaqësi është një. Është shumë ftohtë dhe po bie borë. Po bie borë, ah, wow! Sa janë gëzuar që... Sa jemi gëzuar si ku për në bjekë të tjera. Na kishte munguar brenda në qytet. Aha, e kanë mbuluar qytetin apo? Rrezikat e kanë, po Korça nuk e kishte akoma. Ua, është një mrekulli, është një mrekulli. Ka vënë një shtresë toll bore. Ishim po, ishim po, për vitin e ri në Korçë, u kënaqëm. Edhe është shumë bukur. Po, pami mahnitse. Është gjithmonë një mbuluar me atë tapetin e bardhë të mirë, është një mrekulli. Ju uroj të dyjave. Faleminderit shumë. Këtë emision. Ty Niki për të gjithë emisionin dhe Albanën në pjesë negativit. Ju të falenderojmë. Falenderojmë nga zemra. Çfarë gatuan? Specialiste për rolin e saj në kuzhinë. Falenderojmë shumë shumë. Faleminderit, shumë faleminderit. Zonja Lika, çfarë gatuan një zonjë korçare në një ditë dëbore? Jashtë bie dëbor, ti çfarë gatuan brenda në kuzhinë? Një ditë dëbore. Sot ishte e mira, sot ishte e mira të gatuan një fasule me pastërma. Me pastërma. Po, unë kam gatuar pjerza, groshti themi ne, ju i doni pjerza. Në i familje. Me të gjitha llojet e perimeve. Si themi ne vende, grosht pjerzave. Ju i doni... Groshti themi. Ne i themi groshka. Groshka i themi ne thjerzave në Banat. Po, si themi thjerza. Dikë shu shqipërime të më është më tepër në thjerza. Janë më të votë skla. Me çfarë i shoqëron thjerzat? I kam gatuar me perime, të grira në rende, shoqëroj me qep, pakudër, karot, kungullesk, telino, edhe grosht ka fillimisht. Një sup me të gjitha vlerat brenda. Të lumshin duart. I gatuaj edhe me miell të pjekur, siç mbaroi Suzieri. Po. Po kjo është më e mirë me perime, është më e shëndetshme. Më e shëndetshme, është vërtet. Pra ti gatuan dhe variantin që është thjesht vetëm thjerrza. Edhe ne të falenderojmë shumë, të urojmë një ditë të bukur, shijojeni të borën, ne nuk kemi shumë mundësi thjesht na dërgoni ndonjë foto. Në na dërgoni një foto, ju presim në rrjetet tona sociale. Zonja Lika na shkruaj në rrezi dielli na çoca foto nga dëbora, nga Korça. Ke Facebook? Okej, okej. Ke Instagram? Po, kam
Po na shkruaj në Rezi Dielli, presim foto nga ti. Nëse na i dërgon madje brenda emisionit do t'i publikojmë në ekran fotot nga Korça. Bëj ca foto të bukura. Të falenderojmë shumë. Okay. Të urojmë ditë të bukur. Atëherë, letra jote ka përfunduar. Letra që ne kemi vendosur, letër të lagur dhe letra aluminit nga vendoseni ke? Nga na e ndritshme, po. Gjithmonë duhet të ketë kontakt. Ja, kjo është pjesa më e ndritshme e letrës së aluminit. Pjesa pak më e pandritshme, ne vendosim gjithmonë në kontakt. Bëj edhe një mbështjellje. Po ja të lumshin duar. Ja ti mbështjellim dorezat më shumëti. Dhe tani, thjesht, ne do ta vendosim në furrë 200, me varësi të furrave, 200 ose 250 gradë. Furat e reja i duan në 200 gradë. Ato që janë pak më të vjetra, mbi 5 vjet pune, duan 250. 15 minutë që i parë duhet jetë i mbështjellë që të krijoj atë pjesën e tenxhere e kapakut, ku avut të zbusin perimet dhe mbas 15 minutash heqim letrën e pjekës të aluminit dhe lëmë që të marrë atë si përfaqen e saj. Do të thotë 30 minuta në 200 ose në 250 gradë. Ju jeni vetë mjeku i sobës tuaj. I sobës, pa tjetër. Mjeku. Mjeku e tash, po mirë se të doni juve. Jeni zoti kurës tuaj. Për të pjekur dhe shkëputemi për publicitet, rikthehemi shumë shpejt në kuzhinën tonë. Madhen të voglën kanë zjerë qishë. Ase madhe, ase voglë. Mi pjatën, të madhen apo të voglën? Të voglën, jo, të madhen. E gjetëm më në fund. Supa me qishë është gati. Edhe në këto ditë të ftohtë, dimri, dita e fundit e janarit. Një janar, një muaj i gjatë. Besoj, apo më duket vetë muaj që janarit në veçohet nga muajt e tjerë, në zjatë ka shumë. Janari, mbreti i muajve. Në zjatë ka shumë muaj, sa gjdo ditë që zgjëmë, dhemi, prap janar është. O, prap janar është. Po, mirë, pse themi në shkurtër, në shkurtër, dy ditë janë më pak. Dhe ne themi në shkurtër, në shkurtër dhe janari i gjatë. Po, në dy ditë bëndi. Po, nga që është nata shumë e gjatë, dhe në shkurtër e fillojnë, me themi, ka marrë dita, fillon e merë dita. Tu ta vendosën bi këtë, si që kishe vendosën. Servirim supën me qiqra. Të gjitha produktet e kësaj supe, Albana i ka marrë në konat, po bën gati brumin për ca petullat të shishme tani, por ndërkohë e t'ju bëj një përsëritje të recetës duke kërkuar nga regjia të gjithë produktet e saj në ekran, produktet të cilat nga i ofron pa dyshim konat të një cilësie, të jashtë të zakonshme për të marrë pamje kaq të mirë supa edhe vlerat që ka ajo brenda. Supë me qiqra dhe lakër të zezë, 200 gram qiqra, 600 gram lakër e zezë, një karot, një qep, një deg selino, një lugë gjelle koncentrat domate, që qënë ka fantastik këtë kavanozi vogël që e morëm në konat, buljon perimesh, djas parmigiano, bishta qepësh, vajulliri ekstra të virgjër, kryp kiber i zi. Supe ngrot dhe shumë e shishme. Receta jone dytë është në furë për anvisat që nga kanë ndjekur, është një tavë me perimet të sezonit, të cilat i kemi marinuar, i kemi kriposur, i kemi vendosur më pas në një tavë, i kemi mbuluar me letër pjekje edhe me letër alumini, me avujt që do të bëhen brënda saj, do të këtë mundësi që shdo perimet të zbutet dhe të marri një shie dhe se cila perimet të këmbej, si të thua, është ato vlerën edhe potencialin që ka, si për aromën, si për shien edhe bashkëpunojnë gjitha perimet në tavë për të na dhënë një drekë shumë të shëndetshme. Kalojmë te receta e tretë. Dhe tek dreka e shëndetshme? Ti ke sjell variante të ndryshme petullash. Po. Nga më të ndryshmet, me ujë, me kos, me qumësh, me maja pa maja, të mbushura pa mbushura, sot çfarë varianti sjell? Tan petulla të thjeshta, por të themi petulla me vrim, sepse ne ashtu i quajmë. Është paka shumë, nuk është një receta jonë, jo recete huaj. Nëse unë do thosha janë njësër paka shumë si donuts, kanë formën, por nuk janë të tila, janë petullat tona. Është tradita jonë, është tradita e gjysheve tona. Okej. Si e ke zënë vrumi? Për të aktivizuar, për më shikon që vrumi kryon të flutë, s'ka shikon? Po, po. Do thot që është një brumë i ardhur mirë, i ardhur mirë. Dhe nëse ju doni të bëni petulla që nuk thithin vaj, atëre qëfar do vendosni? Maja që keni 10 gram diku maja. Në ujtë vakët do shtoni maja dhe pak sheqer. Do t'i lëni të aktivizohet ashtu si që është.
Më pas shtoni kripën dhe një lug miell. Teksa ju dëmeni miellin, unë nuk e kam situr fare, sepse e kam thënë që produktet e mia, unë kam një besim, dhe thonë që ligji dhe dashuria është i verbër. Edhe unë besimi im, në produktet e mia që unë marë është tepër i verbër. Dhe unë çfarë, nuk e kam situr miellin. Nuk e kam situr miellin. Pra është mielli i tillë, është një miell i ardhur mirë. Miellin, dashmë që ne, dashmë shumë sakt. Kur unë e kam të aktivizuar majan, e bashkoj me pjesën tjetër të ujit të vakët dhe e bashkoj me miellin. Okej. Pa tjetër që du t'a lë, mua më shbër tashmë afërsisht një orë. Një orë që ka qëndruar. Nga ora para pregatitjes, një orë. Edhe ju, lëre një orë, thotë, thua 30 minuta. 30 minuta unë mendoj që nuk është... Mjaftusha. Nuk është mjaftusha. Ta aktivizohet komplet. Unë tani që mos të më ngjisi miellin e përduar, pa tjetër që edhe bankon e lyej me miell. Okay. Dhe kaloj... Endajmë tani. Endajmë. Pjesë. Pa tjetër që më duhet vaj bimor. Pa tjetër që më duhet vaj bimor për skuqe. Pra, të gjitha si në bëmit, kështu si që është i ardhur, pa. Dhe shumë pra, i put. E punoj sepse mua nuk më duhet miell. Pra, sa më shumë të punohet, sa më shumë të punohet brumi, aq më mirë është. Niki, të lutem shumë, këto brumza me pak vaj, pa, unë dua që të një lyesh. Po, dua që të një lyesh, kurse unë e kam këtu, që t'i bëjmë të dyja. Nuk na duhet mësasia e miellit, sepse miellin e doja që mua mos të më ngjitej. Po. Pra, punojmë të gjithë pjesët e brumit. Kjo lyerja me vaj është që të mos krijohet, po. Izbut, sepse mua ashtu më duan të buta. Diku pak më madhe, pak më vogël, unë tani dua të punoj që të kem mundësim. Pra, me një majë të furçës. Për t'i dhënë ato masat e dura, pa tjetër, që ka plot mënyra, e bëjmë topping shtu dhe largojmë pjesën tjetër. Unë dua pak formë të rregullt. Po, unë dua pak të Po mimi, gjyshet tona i bënin të rregullta. Si bërim të rregullta? Ne na ne na sa të shkuam mirë. Ne ti bësh të dua që të kenë tamam të dura kështu. Ti po ti do të vizat të dalin perfekte. Si dikur, a janë të shishme ato? Edhe unë që jam rritur me gjyshe, atë nostalgji kam. Dhe këtë mundohem të sill vazhdimisht traditën e gjysheve. E ke marrë çikë më shumë brumë tek radës, apo njësojmë duket, po. Mendove për vete, po. Në rregull, kjo është imja. Ajo është imja, në rregull. Unë kam vënë tani siç po e lyej. Siç e kam marrë marrë këtë shkëlqimin. Unë pas do të skuqim, do t'i hapim apo do të skuqem direkt? Si kjo punë. Përderisa unë filloj të bëj këto të tjera, patjetër që e para mua më vjen. Po. Prandaj do bëj këtë proces. Po. Derisa dhe më pas do të marrim për ta skuqur të parën që lyem dhe që e formuam. Këtu. Pra, bëjmë disa ne që ti tregojmë ose bëj disa kulaçka të tjera, ti tregoj pak raportin e produkteve që përmban kjo recetë. Sa e butë që është? Recetën e petullave do të shohim tani në ekran me gramaturat për katëse. Petulla që nuk thithin vaj. 500 apo 600 gram miell, 10 gram maja. Një lukë qaj krip, një lukë qaj sheqer. Pa tjetër ku ka maja, ka dhe sheqer që të aktivizohet, është kërpull dhe kemi thënë vazhdimisht dhe ajo nëse ushqehet me sheqer dhe më pas duke ushqyer, ajo zmadhohet. 400 ml ujë të vakët edhe vaj për skuqje. Petulla që nuk thithin vaj. Kjo është gramatura, kemi formuar brumin, e kemi lënë mbi një orë për të qëndruar dhe si që është brumi, e punojmë pak pa e ngjeshu shumë dhe kryejmë këto kulaçkat. Sa presë edhe unë tani të ngrohet vaj, që të ngrohet vaj, sepse më duhet vaj i ngrohur. Pra sa më shumë që ngrohet brumi, aq më mirë është. Shife, aq më mirë është. Thjesht me plëmbën e dorës, e rrokim. Ja. Pra nuk duhet të ketë miell në sipërfaqe, absolutisht. Është miell i butë, është brumë i butë, te mielli e ka mendjen, sepse nga që nuk e site dhe të rimendja, po më mirë se nuk do bëhesh ndonjë diferencë. Se po t'ishte kek, edhe mund ta kërkonte atë sitjen që ishte i ajrosur mielli. Ja, tani këto këtu. Edhe pra, petulla për të gjithë. Petulla për të gjithë. Një kulaçk është një petullë, thjesht do të shohim tani formën që t'i japësh.
E punojmë, kemi dhe brumë për 2-3 kulaçka të tjera, po e vendosim fillimisht të parën, të skuqet, që të na shuhet kurioziteti dhe ta shijojmë pak për shijen që do të ketë. Okay. Pra, është ngrohur, duhet të sigurohemi që të ngrohet më vaj. Dhe më pas rrugës të shohim të kujdesemi për temperaturën e ti, që sigurisht nuk do t'a lëmë në maksimum, sepse ato thjesht do të digjen pra, nga jashtë, shumë mirë, edhe mund të shoqërojmë, ja. Bëjmë një hapje të mirë. Është ai varianti që mund t'i shtojmë edhe susam apo... Si gjevrekët? Është varianti që mund t'i shtojmë sheqer. Sheqer? Po. Okay. Pudrosje, jo pudrosje me sheqer, me sheqerin kristal. Po, jo me sheqerin plur, e imat. Sheqerin plur, po me... Ja, ne kemi atë sheqerin atë jeniki të lutem, ja. Gjurat të shpejta, gjurat të shpejta, gjurat që ne na vinë në mënd për momentin. E di sa mirë gjurat dalin pa i planifikuar, normal, po. Që unë i planifikoj gatimet, por nuk planifikoj... Shoqërimet apo çadel rrugës. Gjurat të shpejta... Edhe spontanet, sigurisht... Spontanet kam qiftë në dalin... Tani mund ta shohim tiganin se si fryhen petullat sapo kontaktojnë vajin e nxet dhe marrin ato formën. Ja. Të ngjyrë të kenë? Po dhe më pak, më pak më tepër. Pra, në një pjatë, këtu unë ku kam. Okay. Tani, disa i duan të ëmbla, disa të kripura, këto petullat shkojnë me të gjitha shijet. Në varësi, mund po shkon, pa ditë që shkon dhe me ullinjë. Po, shkon me ai varin, me specin që ne bëjmë salcë. Shkon shumë mirë me patlixhanin pure. Po. E bëjmë në formë salcë, ëh? E bëjmë në formë salcë. Me arra, me vaj ulliri, me udhra. Po. Pra shkon me patlixhanin, kisha fjalë. Shkon me gjithçka, pra patlixhanin kur ne e marrim dhe e pjekim, patjetër që do ta jap këtë recet direkt. Shtojmë udhra pasi e pjekim. Uthull dhe kalojmë të gjitha në blender. Po. Pjesën e brendshme të tulit. Patjetër, pra pjesën e tulit. Të tuli duke i shtuar pastaj dhe arë. Sa herë që përmend patlixhanin, më ka ngelur një salcë patlixhani me arë. Po shumë e mirë. Por edhe pasta ullit me arë është shumë e mirë. Me që ke mundjen të arat. Të arat e ka mundjen miki sepse ka shumë ndyra ullin pure. Të mira. Po, po. Ju heqim për thamën, i nuk ka nevojë për vaj ulliri. Ullin. Dhe i shtojmë aty arra për të bërë atë pastën dhe për të lyer brusketat. Edhe për ta shoqëruar në gatime të ndryshme. Perimet besoj do të jenë. Kan kaluar 15 minuta, sepse unë nuk e kam idenë e kohës, po nga perimet po, nga perimet po. Atëherë do t'i heqim letrën sipër, tani direkt. Edhe pra, vajin, me vajin i zbus, vetëm letrën e aluminit të dyja letrat nik. Të dyja letrat. Po, kujdes sepse janë të nxehta edhe bën gjithë. Okay. Tani do t'i lëmë që të piqen. Nuk kemi shtuar ujë sepse vetë perimet kanë lëngjet e tyre dhe do t'i lëshojnë. Pastaj mund ta shoqërojmë atë tavë, sigurisht edhe me atë pilafin që na tha zonja. Pak më herët, mund të shkojë shumë mirë kjo tavë. I qëndron shumë mirë biles. Dëgjoj, ja që zonja më dha një ide për në shtëpinë time kur shkoj të gatuaj. Po ngatuaj edhe në shtëpi. E specave me gjiz apo të... mishit me lëng? Të pilafit. Pilafit. Të pilafit. Okay. Të pilafit. Ja. U bë petulla e parë. Po si t'ja bëjmë tani që ta ndajmë pak atë në? Ta provojmë si se për të thithur vaj, përderisa i kemi sugjeruar petulla që në thithim vaj, për të jemi të sigurt, vajin që i kemi lyer vetëm kan. Nuk thithim vaj. Po. Të buta. I shoh. Fix për mëngjes. Mos hap, mos hap, mos hap. Hap, na. Provoj. Po më jeni tregu. Edhe se është nxehtë, unë duroj. Ja, nuk është shumë e nxehtë, po duket që janë të buta, edhe shumë të mira. Të lumshin duart. Në vërtet nuk kanë thithur vaj. Ja. Një vendosin e të tjera, dhjo ne duhet të hajo njëra atë tjetra. Ma pas do të vi dhe do të flasim së bashku kur të degustojmë edhe tavën me perime. Do të flasim me një djalë të ri, cili ka pasion të madh kuzhinën. Nuk e di se ti ndoshta s'ke TikTok, por ja. Ai flet për një recetë sfingjeri.
që është bërë shumë virale dhe shumë e famshme në rritet e ndryshme sociale. E kemi në Skype direkt nga Franca, pak më vonë. Ja, shumë të mira kanë dalë këto. Dhe sa vjen edhe tani vaji është mjaftueshëm për ti skuqur. Po se dhe u doja. Edhe kjo këtu. Pra, asnjëherë nuk duhet të jetë. Atë do ta jap ti. Ajo që bëre. Ende kjo? Ka ndalë shumë e mirë. Shiko sa fryen. Oni kiti lutem, më mërdi ato pjatën tjetër lutem. Po, po. Bëj dy pjatë, Albana. Një të ëmbël, një të kripur, për po, me djasa, regu, po. Pra. Bëj një spërkatje. Ne dhe do t'i kthejmë, do t'i luem nga dy anët. Po, po. Kështu? Pra, do t'i bëjmë të kripura, do t'i bëjmë dhe me dhe të ëmbla, shumë shumë mirë mund të... Ato bëlluri të kripura, dhe kemi kërkesa të shumë për të kripura. Pa tjetër. Pra, varianti të ëmblave është ky. Që do t'i servire Albana. Ua, të fund dhe po i lë këtu, bi pjatën me sheqer. Pa. Kam e të marim të ki pjatë tjetër. Pa. Pjata kemi sa të duash, pa tjetër. Pjata kemi sa të duash, pa tjetër. Kemi sa të duash. Shiko sa janë fryrë, pra sa më shumë ti që... Sa të mira. Ti lëni të të rehatohen, pra ndaj unë të në bashkimisht, që brumi kërkon të rehatohet. Të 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 bëjt të madhe, si... Shumë të mira. Shumë të mira. Edhe me mjaqë, shumë shumë e mirë. Shumë shumë e mirë është i lyeni në qokolatë. Qokolatën që e bëjnë në banjo mari. Shumë shumë e mirë, lyem një pjesë. Pa tjetë që do bëjmë edhe një recetë të tjilë. Regjena nga të mund tani me produktet e fisë, unë jam të petula e ëmbël, po ato petula në variantin me djasë dhe me produkte nga fiks. Je ku je. Po bëj e punën të amam o gocë, që unë them të amam të krenohem. Niki, Niki shkon jo vetëm për emisionin, për shkon e për shjetë Albanës. Pa me një nga një pjesë, ashtë qërojtë shkretë. Po cilën, cilën do nga këto? Vetëm atje nuk ka diferenca, vetëm atje s'ka diferenca. Do t'jap se variantin këtu. Me shije unike. Dhe jo, me që unë se njëri jam shumë shëqërosur, më jetë dhije, që t'jetë një. Produkt shumë i mirë, i përpunuar si pas mënyrës tradicionale dhe karakteristike të zonës, shia e familjes me salqit e dhije, më besoni, provojnë, sepse shkojnë në gjdo preferencë, në gjdo shie të antarve të familjes tua, imagino tani do t'i shëqërojmë dhe me petula, me pak djath, edhe djathi do t'a zjedhim djath dhije, pjatën për para Albana dhe shiohe. Dhe jepit kuptoj. Dhe shiohe. Dhe jepit kuptoj. Veri këtu. Mere këtë kështu. Ok. Onemi shumë mirë. Shumë mirë. Anisa të më thonë. Ta hapun këtë tani. Tjera. Të petullave. Unë ditëm që petulla supra ka po të thuash do të ditë. E ke gati tani. Këtu që të vazhdoj unë punën me... Se më the më bëj një variant tjetër të preferuar. Më vonë edhe pak djath, Albana, për t'i dhënë ato kombinimin e shies. Më trajto pak mirë, thashun. Pra, petula që shkojnë me të gjitha variantet shiet e gjithse cilit. Me të ëmblën, me reçelin e shtëpis, me mjalt edhe me djath. Mirë është që të mendojmë për gjithë familjen, për gjithë shien që mund të ketë se cili antarë. Dikush i do të ëmbla, dikush shoqëruar ashtu me salqiçe. I bëjmë gati, këto do t'i lëmë të gjitha, nëse kemi dhe pak djath në frigorifer, e sjellim. Nga të gjitha ka. Edhe pak. Ka super shien. Ka super shien. Kombinojë shumë mirë me petullën tonë. Si që ndrën ka ishte buta, gjithë sekreti është të këqëndrimi brumit. Momentin që sa aktivizohet, maja e që në kemi hedhur, diku do... Shqe si që ndrën, shqipë, ja. Kryojnë fluska, fluska nga... I bëjmë dhe ato gati. Po, pa tjetër. Si kjo është lëshuar fare dhe kjo të dyqishohet akoma dhe më tepër. Akoma dhe më tepër. Po, ja, të vendosim të tjetër se në është në gjitur këtu. Po. Ti nuk dinjove për t'i prodhuar me sheqer. Kushtami? Të mira ishin dhe me sheqer. Mund të shkojnë dhe me sheqer dhe me djatë bashkë. Unë duat të ëmbla. Unë veti duat të ëmbla. Pa tjetër që i duat të ëmbla, po... Te e të dhe një tjetër këtu? Po.
Dhe më afro ato pjatën që kemi salcice. Të vendosë të gjitha. A mamë, sa desha të bëja një punë? Sa desha të bëja një punë? Na jep tani? O. Dhe me këtë pamje të kësaj pjate për mëngjes, ftojmë stafin tonë që të viti shijoj. Petla se janë të ngrota, sepse me të vërtet të janë petla që mund të konsumoj vetëm këshu si që janë të ngrota. Jo se nuk hajnë më vonë, po këshu shijojnë më shumë. Janë petla që të sëmurin e ngre në këmë. E më. Mirë, ne me Rezën të shihemi pas pak. Albana të falenderoj, edhe së bashku të shihemi sërish pas pak të degustojmë tavën me perime. Ja ku e mirë këthyër në Rezën ton, do të flasim tani për një temë që zakonisht e hasim në përdit shmërin ton, kur ndjem që një fjalë, një ton zëri, një lëvizje, dore, një ngritje vetule, një përqëndrim diku në një nga lëvizjet që mund të bëjmë me anë të duarve tona, mund të arim të kuptojmë më shumë se sa fjalët që dikush tjetër na thon. Madje sipas një studiuesi, impakti total i atyre që ne njerëzit themi janë 7% vetëm fjalët, 38% vokali, që do të thotë toni i zërit apo ndryshimi i zërit, pra një fjali mund të thuhet me tonalitet ndryshe zëri dhe mund të kuptohet ndryshe nga pala tjetër, dhe 55% jo verbal, që do të thotë gjuha e trupit. Si ta kuptojmë tjetrin përmes gjuhës së trupit, atë që fjalët nuk e thonë. Do të lidhemi me Linda Kalemin, që është eksperte e gjuhës së trupit, edhe një kuruese imazhi, gjithmonë kënaqësi të bisedoj me të, drejt për së drejti nga Turqia. Mirëmëngjes, Linda. Mirëmëngjes, përshëndetje. Kënaqësi që rishihemi sërish, edhe pse jo, për të komentuar gjuhën e trupit të personazheve më të famshëm dhe kryefjala e momentit e reality show-t Big Brother, të çiftit ose të treshes, në fakt, Luiz, Kiara edhe Tea. Por, le ta trajtojmë fillimisht temën për ne të tjerët. Si e kuptojmë dikë tjetër që flet me anë të gjuhës së trupit dhe sa flet gjuha e trupit? Desha ta njës ka fraza juaj që tha pak për para, që është korekte, që ajo do më thënë efekti par në komunikim, nuk jam fjallë, por është gjuha e trupit, e cila është të kë 60-65% rrëth këtyre shifrave, sepse disa studiues i lëvizin pak shifrat, po ajo që është e përbashkët është që është mbi 50% është gjuha e trupit, që janë reflekse tona, janë ato gestet që ne i bëjmë me apo pa dashje. Kjo është i mënyrë komunikimi non-verbal, që i themi pa fjalë, dhe ka shumë rëndësi, sepse kjo studiohet në shumë fushë. E para njërë desha të themë këtë, gjuha e trupit nuk është akademi, më falë, nuk është shkencë, por është një funksion natural i njëriut, pra janë në gjestet, është mënyrë e komunikimit pa folur. Dhe kjo ndryshon nga kultura në kulturë. Pra kjo vetëm studiohet, analizohet, por nuk është një disiplinë akademike. Ndaj dhe kjo ndryshon. Unë në fakt, duke patë parasysh që kam bi 20 vjetë që trajnoj në Turqi për gjuhën e trupit, por jo në aspektet e tjera, si që thash më parë në aspektin e psikologjisë, sociologjisë, seksologjisë, apo të kriminalistikës, unë merem vetëm e estetikën e gjuhës, pra e komunikimit, që janë në gjestet, qëndrimet, tonit folurit, e folur efektive, e tjera tjera. Të shi në këtë rast, më the që parë që gjuha e trupit përfshin disa lëvizje të cilat mund vinë dhe pa dashje. Pra që do të thot ajo buron nga subkonsciencia jonë, që do të thot është gjuha e trupit më e sinqertë se sa fjalët që ne themi? Deri sa studiuesit kanë arritur në këtë përfundim, që është mbi 60%, ajo është vërtetësh nga subkonsciencia, se njeriu mundet ato e komandon, pra mendimin edhe e komandon, e frenon, e ndërpret, kurse gjuha e trupit është refleks natyror. Por ka dhe një gjë, gjuha e trupit, si që janë disa gjeste, edhe mund të përpunohen. Për shumë, që opse unë duat ja për dikujt kuptoj që unë mua më pëlqen, janë disa gjeste që bëhen me shikimet, me busjeshjen, me shkeljen e syrit, me
gjuhën e trupit, pra me mënyrën e pozicioneve, pra si dhe sa e përdorim posturën në hapësirë. Këto janë disa detaje, por ajo që është e përgjithshme dhe që është që bazohet gjithë studimet është subkonsciencia, që tha dhe jo. Nuk janë, pra është refleks. Ne mund të arrim të kuptojmë shumë nga gjuha e trupit, nëse i vëmë re ose nëse përqendrohemi tek shumë lëvizje, përqendrime të duarve, pozicionime të mimikave tona apo lëvizje së duarve. Thjesht në gjuhën e përditshme, si arrin Linda vet personalisht të kuptosh dikë që po të mashtron, po të gënjen, po ndërkohë këtë gjë nuk e thot me fjalë? Sipas sugjerimeve që japin ekspertët, se edhe ne bazohemi te këto, janë disa gjeste, për shembull, kur nuk është i sinqert, thonë, kur është duke folur, thonë ekspertët, goja flet në përgjithësi kur je i sinqert dhe e ndjen atë që thua dhe koordinohet me ndjimin, ndjenja me atë që thua, gjithmonë goja hapet në formë paralele, buzët lart dhe poshtë, ndërsa në momentin që nuk je, domethënë je kontraktuar, nuk do të shpresh atë që mendon, pjesa e poshtë me qëndron më statik, ndërsa buza lart lëviz më shumë, mundohesh pra që të kontrollosh atë që do të thuash. Ka të bëj edhe me atë vështrimin. Unë kam bërë edhe të kjo Big Brother, disa tek momente. Sytë, do të ndalemi tek disa video që kemi përzgjedhur nga Big Brother, por me që përmendë shikimin, të ndalemi pak te sytë. Sa shprehës janë ata? Sa mund të komunikojnë syt përmes lëvizjeve, përqëndrimit diku, dhe çfarë na tregojnë në fund të fundit? Disa shikime, apo le themi kthime koke, apo ngritje vetulle, çfarë tregojnë në përmjet gjuhës së trupit? Tek meshkujt është me lehtë për të kapur gjuhën e trupit, thonë gjesë të thonë ekspertës. Dhe më thonë temrat janë më manipuluese, do të thua. Janë më të kontroluara, sepse ne kemi natyre dhe atë pozicione, atë për qenë një vitrinë. Pra, ne jemi gjithmonë, duke ditur që duhet të jemi ajo, si themi, estetika e trupit njeriu të fytyrës e flokut, ne gjithmonë mundohemi të japim një vitrinë të dhuntive tona, dhe kjo është gjithmonë kontroluar, ndërsa tek meshkujt është më lehtë thon për ta kapur. Ajo që kapin lehtë tek meshkujt është për shkak kur ndjen shumë dhe ajo është normale tek të gjithë. Hapja e syve nuk është e plot, sytë janë më të perënduar, që palat ulen më poshtë, janë, kur janë shumë sinqertë, këto cepat e syve, që themin e pjesa e rrudhave këtu, rrudhet më tepër, sepse shkon origje, shkon ndjeshmëria, arrin, pra shkon aty në atë dozën më natyralet të saj. Ndërsa kur je i kontroluar, që femra po mashkull, është shikimin e ke më stabil, e ke më të fokusuar. Sigurisht kjo mbaret edhe nga doza e ndjenjave, po gjithmonë ju keni parë dhe në për filma kur puthen, mbyllin sytë, apo sepse është thjesht natyrale. Është të ulësh qepallat, të mbyllësh sytë, të çosh kokën anash, gjithmonë lëvizja kokën anash e bëjnë femrat. Sepse duan të japin të kuptosh, kjo është edhe instinktivisht, është ajo naze që themi ne, është ajo lëkundja, është tërheqja e vëmendjes, është ajo që un po notoj në atë që ndjej, un të pëlqej. Ka shumë faktor, biles nga njëherë gjuha e trupit, një gjest mund të japi dy kuptime që mund të jenë dhe të kundërta. I njëti gjest? Po, i njëti gjest. Për shembull, kryqëzimi i këmbëve, se unë jam në ulur tani, kryqëzimi ku kryqëzojnë këmbët. Ajo është edhe nga njëherë jep mos besim tek vetja, pra mbyllem, jam e mbyllur dhe nuk duhet. Pra, nuk kam shumë besim, ose nuk dua të avancoj në këtë marrëdhënie. Tjetra ka të bëjë edhe nga mesi e poshtë, që është organet tona të brendshme, të cilat kanë lidhje edhe me organin riprodhues, që është të femrës, kur e bashkon këmbët, në base ajo pjesë e trupit nxehet më tepër, dhe për të instinktivisht, trupi e mbulon, e kamuflon, se nuk do që ta demonstroj. Pra kjo është në mënyrë instinkte, nuk është se ne e bëjmë e dashje. Pra si që thamë, subkonsciencia, që fletë më tepër, se sa ato shenja ose fjalë që ne duam të themi. Gjithashtu, duart
Çfar tregojnë duart, lëvizja e tyre, kryqëzimi i tyre, vendosja prapa apo pozicionimi i tyre, sidomos në përfjalimet e politikanëve. Për shembull, kur mundohen që të shprehen me anë të lëvizjes së duarve dhe që shumë studiues patjetër kanë arritur në disa përfundime, nëse janë dominues, karizmatik, e shumë epitete të tjera. Tani, duart i përdori më shumë meshkujt, sidomos duart që janë jashtë zonës personale, që ne themi është 60-70% rreth trupit ton, që është hapsira. Ma dhe më shumë flasim me duart, themi se sa pozicionohemi tek mimikat e tjera të trupit. Por ndërsa femrat e kanë më tepër për të joshur, për të afruar, ndërsa meshkujt e kanë për treguar autoritetin e tyre. Mbajtja e duarve mbrapa tek meshkuj, sidomos kur flasin, unë nuk po e gjej fjalën e dur në shqip, po këtu i thon është kapadai. Pra do tregoj kapadai. Jo, edhe ne kapadai e kemi si fjalë, kam përshtypjen. Ne përdorim edhe në Shqipëri. Po. Gishti në përgjithësi, bile si japin disa shembuj, është diktaturë, është dhunë psikologjike, pra është një lloj sulmi që bën verbal apo me gjunë e trupit. Si që dini, Hitleri ka pasur gjithmonë shputën poshtë, shputa poshtë edhe kur i jep dorën. Dhënia e dorës është baza në komunikim. Shputa e dorës kur e mban poshtë edhe i zgjat dorën dikujt dhe nuk e mban pak më larg, atëherë shputa e dorës, po që e pak në këtë mënyrë, i tregon tjetrit që unë do të bashkunoj me juve, por unë pra do të dominoj unë në këtë marrëdhënie. Ajo tregon dominim. Pamarësisht se ne bëjmë padashje, janë disa mënyra, metoda, gishtat, kur prek tjetrin në cilën, nëse e prek në pikën delikate, dhënia e dorës, kjo jep intimitet, dhe nga një erë mund të meret gabim, pra mund të nënkuptohet që është lloj provokimi, se do mos kur janë dy gjinit e njëjta, padashje ne zjasim gishtin e tregues, kur japim dorën, dhe padashje gishti takon damarët e brëndshë të tjetrit. Është e ndjeshme aty, e disa detaje janë shumë detaje. Femrat kanë këtë, lëvizja e flokut, si shtash nga njerë jep edhe mendimet kundërta, kur është në një provim, kur është në një detyr, kur është në një diçka që duhet garoj, ose në shkoll, kjo nga cmimi i flokve, i mjekrës, i veshit, i kësaj që i themin e lapa e veshit tyre, këto janë strese. Por, kjo mund përdoret edhe kur do të josh është dikë, që duke folur, pra është mënyrës është situata, është terreni ku ndodhesh, është marrëdhënia që jemi personin, dhe në qoftë se këto i bën kur jeni marrëdhënie që ke dikë përpara dhe do që ta fitosh atë, këto janë përkëdhelje, këto janë ngacmime, këto janë provokime, në atë kuptimin e mirë, kupton që do që ta të tërheqësh vëmendjen, sidomos lëkundja e qafës dhe e kokës përdoret shumë tek fe. Qartë. Tek fe. A shkon paralelisht kjo gjuhë trupi me fjalët që ne nxjerrim? Jo. Pra, mund të themi një fjalë tjetër, por ndërkohë na gënjen gjuha e trupit. Po, varet nga situata. Varet nga situata. Të gjithë në ndodhë që neve ndjejmë tjetër gjë dhe po duhet të themi tjetër gjë. Duhet të ndjekim një politikë komunikimi. Dhe jemi të detyruar të bëjmë të nga njerë. Pra të kemi të vëmendshëm, që jo fjalët që mund të thuen, mund të jenë të vërteta, sepse na tradhon pikërisht lëvizja e duarve, apo vendosja e syve diku tjetër, apo lëvizja e kokës, e shumë e shumë detajet, e ju thatë që janë pa fund, vetëm dy tjesh eksperte që të studiosh vazhdimisht mënyrën se si komunikojnë njerëzit për të kuptuar se çfarë dëshirojnë ata të thonë, ndryshe nga fjalët e tyre. Edhe këtu duam të ndalemi tani, Linda, sepse do të përqëndrohemi tek dyshja më e famshme, apo treshja më e komentuar në reality show Big Brother. E ke ndjekur, besoj? Unë kam ndjekur, vetëm se jam shumë e zënë, po ndjek vetëm këto që janë më të përqendruara, që qarkullojnë më tepër media sociale, që janë këto tre persona që thatë ju, marrëdhëniet e tyre, grindjet e tyre, dhe unë u bëra kurioze, pastaj me thashë i studioj dhe njerë, por me syrin e kësaj teme ekspertes, të gjuhës së trupit, se zakonisht unë i shikoj vetëm edhe gjatë punëve, kur bëjt diçka një punë e lë telefonin në aneks edhe duke gatuar dëgjoj që bëjt, por në këtë prizëm, pra me detaje, unë më dje puno, i pashmë me detaje, dhe që di ishte gjuha e trupit që më nëzori mua në konkluzionet të tjera, të tjera nga ato që por mendoja. Nga ato që ka kemi dëgjuar dhe qëfar kemi kuptuar ne, të flasin fillimisht për çiftin, Luizi edhe Kiara, me fjalë, njëra palë sigurisht është me gjuhë trupi edhe me fjalë në mënyrë paralele dhe në sinkron të jashtëzakonshëm, i dhënë 100% për Luizin. Për Luizin. Jo gjithmonë. Jo gjithmonë? Pse? Jo.
sepse në disa video që pash dje on dhe dje kam detur 2-3 orë vetëm për studiuar lëvizjet e Luizit. E para njerë, ne nuk mu, askush nuk mu kuptoj se çfarë ndjen Luizi, por ne un flas vetëm në çfarë un shikoj. Dhe mbas disa çfarë dëgjojmë, po. Po, pikërisht. Dhe unë pastaj duke menduar këtë që thatë ju, se unë si opinion edhe unë aty isha se kështu diskutohet, vura re një gjë, dhe duke bazuar edhe në këtë temë që unë punoj me të. Luizi në shumë qëndrime që është pranë Kjarës, Kjara e ka, po? Në shumë qëndrime, si mbas sugjerimeve të gjuhës të trupit, ose analizave që japin ekspertë të gjuhës të trupit, gjithmonë këmbën që hedhë mbi këmbë, hedhë, pra nuk e hedhë këmbën e kundër nga krau i partneres. Në qoftë se partnerja do t'jetë në kraun e majtë, i bie që këmba e djallë duhet të hidhet mbi të majtën, sepse busti, baseni, që themin e legendë, jeni komplet postura është pro personi që ti ke në krah. Por unë vështrova që ai gjithmonë hedh këmbën e kundërt. Po çfarë tregon kjo? Çfarë mund na tregojë? Pikërisht. Ja, pikërisht, unë duke bazuar të kjo parim, që këmba, në qofë se ke dikë që e vlerëson shumë, që e do dhe e ndjen, trupi instiktivisht do drejtohet nga i person. Edhe se kur t'jemi të detyruar të rrim për bal, unë për momenti kam hedhur këmën e majtë mbi djathën. Atëherë unë po t'kisha partnere në kraun e majtë, unë do idhja këmën e djathë mbi, sepse është kjo parim që unë duhet t'jem pro këti personit, ose duhet të ndje, ose e përkra, ose në shfarë doloj sensi që tjetë. Mos do shtë gjithë jo imponuar nga një jo e vazhdueshme dhe kundështim i vazhdueshme nga ana tjetër, nga ana e vajzës? Mos haro se jemi duke folur për gjuhën e trupit. Pra, ne këtu, kur diskutojmë gjuhën e trupit, nuk bazojmë në asnjë thënje. Sepse edhe thënjet e Kjarës, unë shikoj te Kjara diçka. Në gjuhën e trupit, ajo është më tepër pranë Luizit, se sa Luizin tek Kjara. Por fjalët, gjeset e Luizit, këto deklaratat e ti, që në momentet e para të hyrjes, unë luaj me më shkurtyje, unë bëj për këtë, ose tendensa për ta puthur shumë, kjo nuk do thot që ndjen më tepër se sa tjetra, sepse kjo si shë thashe dhe për para, të thuash diçka nuk do thot që ti e ndjen atë, ama të ndjesh diçka dhe ta tregosh me gjeste, kjo është më e sigurt se sa të thuash diçka edhe mos ta tregosh me gjeste. Unë përsëri, po bëj analizën atë që ndjen Luizi, atë e di vetëm ai. Por edhe në shtrat, kur janë në shtrat, po të veni re, Luizi ishin me bebe, Luizi është i shtrirë dhe trupi komplet legeni, se më sharoj jenë një shtratë, kur ndjesia është në dozat më të larta, kur shdo që tjetë në shtratë me një mashku, kur të pak të nuk e urren, se mund të ta keshë edhe ta urresh, por të pak të nuk e urren, pa më tejnë që ofse duhen, sigurisht, ose ndjenë diçka, thjesht në një krevat, në një shtratë në gjitur. Kjara, nga mesi e poshtë, vazhdimisht i ka gjunjët e thyra dhe të këthyra nga Luizi. Pa marësi se goja e saj thot, jo, por gjua e trupi të regon një tjetër gjë. Ndërsa Luizi me bebe në duar, me gjithat e loj që u bë aty, legeni ti, pra që është pjesa ma e ndjeshme e trupit në një mardone, në një flirë, ishte drejt tavanit, ishte gjithmonë përballë, kokën dhe supe ti përdorte drejt saj, vërtet mund të jetë një mënyrë që ai e ndjen kështu, por ne unë jam detyruar të ta interpretosh sipas disa kodeve të caktuara të gjuhës së trupit. Po e përsëris disa herë që nuk dim ndjenjat. Por Kjara vura edhe diçka. Ajo gjithmonë me gojë thot jo. Por në momentin ai që do ta puthi, mjafton që do ta afrohet ose tenton mbi shtrat të afrohet asaj. Shumë rrallë ndodh që ajo instinkti të bëjë kundërtën. Që të bëjë kundërtën, sepse unë nëse dikush më neveritet, sado që unë ruaj etikën që mos ta lëndoj, në momentin që dikush afrohet, është ajo që thamë në gjua e trupit, refleksi, ajo do të stepej. Ajo që ndronë atje, i thot jo, postura është stabil, vetëm në i farë mënyrë atë që thot, e bën vetëm e kokë. I thot jo. Me kokë dhe me fjalë, pra edhe me gjeste edhe me fjalë, nuk e mohuar në mënyrë të vazhdueshme. Flasim për gjuhën non-verbale, pra për gjuhën jo verbale. Unë me këtë që pash, mbërëm, me kaj detaje, dje, burare i diçka, Kjara është më ingam, pra është më e vendosur, është më e qartë, është më koshiente për atë që ka bërë. Mund tjetë edhe loja, mund tjetë edhe ndjenja, sepse një femër, unë mund të kuptoj më shumë, më mirë se sa
një mashkull në base, sepse edhe unë ja femër dhe i kam kaluar të faza dhe në kohë shumë, në kohë se kam dhe moshën e kaluar. Por, një femër që do të kontrollojë ndjenjat e saj, në base me të drejtë, ajo do të shikojë çfarë do bëhet, sa duhet të luajë, nëse edhe duhet të luajë në këtë rast. Sepse po, gjithsesi pavarësisht të dy mund të luajnë, është gjuha e trupit që mund t'i tradhtojë pasherë, sikundër e përmendur. Por ka një ndryshim, djali në fjalë nuk luan me gjuhë, pra gjuha e trupit e tij është vazhdimisht me duan e gjepa. Është shumë aktive. Gjua e trupit. Jo, më falë, unë nuk duat kesh kuptohem se fansat e ti nuk duat edhe të kesh kuptohem nga ta. Jo, për fansat tani janë shumë pikë pyetje, nuk e ti që mund të shkruaj në këtë variant që Linda na solli sot. Jo, unë nuk as kush zëtë bazojt e këtë fjalët e mija, unë si që shikoj unë. Unë është një djalë që vërtet mund të adoj, po mënyra e të dashurit është shumë zhurmë. Pra, zhurmë këtë i the, nuk gjenjë fjalë të durë ma korigjoni, ka shumë fjalë. Jo, pos ma bërë unë bëjkëto unë të dua të flasë shumë, do thë që të dua shumë. Nga një herë, jo, basë se shteprim, por unë them nga një herë, dashurit e mdha, për ndjet e mdha, mund të fshie në thelsin e shpirtit vetë. Pra, unë nuk mund të avërtetoj dotë dhe nuk mund të them dotë që djali vajzën e do më shumë sepse është në gjitur më kesh. Bën më shumë ose fletë më shumë, po. Kjo nuk është gjuha e trupit, kjo është gjuha verbale. Në gjuhën verbale ai shumë për para. Kurse në gjuhën e trupit unë shikoj më tej për ndjesi dhe kontrolim dhe kontrol edhe vërtet një ndjesi, se asaj i perënduan syt në shtrat. Pra, mbyllja e syve, ajo koka që asnjëherë nuk kam parë një gjest neverie. Unë them, jo se janë femër vetë, por duhen pare dhe në këtë prizëm nga teleshikusi, sepse në fundit jemi në një fazë, në një kohë që njerëzit janë më të kulturuar tani, këto gjëra i din pak a shumë, ose duhet i ulumtojnë, çfarë është ajo e veçanta në ndjenja që ne nuk e dim. Ka ekspert shumë dhe ata i sqarojnë në gjithë gjuhët, në të gjithë botën. Shikoni, pra, nuk duhet përdorë tjera shprehje, se mos keq kuptohen, por nga njëherë ndjesit shumë të mdhaja fshirë brënda dhe vetëm me një përëndim sysh, vetëm me një gjest, vetëm me një pshirëtim, ato mund të flasin më tej për se sa fjallët. E kuptova, pra, e kuptuam dhe thelmin ku do të dalësh, Linda. Është dhe një person i tretë që është komentuar shumë edhe nga analistët tjerë të këti reality show, përsa i dakon Teas, pra, përflitet në media që ka një pëlqim ndaj Luizit. Thani, si mund të interpretosh duke parë disa video të saj, disa shikime apo interpretime? Do të mirë që ma kujtua, sepse këtu pash një moment pozitiv të Luizit. A i gjithmonë është pozitiv, se nuk e di, nuk i kam par faza që ka fyrë, por nëse ka fyrë, atëre duhet të korektojt. Por, unë nuk shikoj sielje, se nuk jam analiste e sielje, sigurisht mund të gjykojmë të gjithë për sielje, por unë shikoj temën time. E vetëmja herë që mua, Luizi, jam i namuruar në bas gjusë të trupit të ti, ka qenë kënga që këndoj me Tean. Sepse a i duke u përfshirë në petë kune asaj muzikës, zë vërtit ka zëtë bukur, është ingrot, ka një bitë, të them diqka, a i është më ingrot në kënduar se sa në të folur, sepse e ka pak dialekti, e ka pak të theksuar dialektin. Me gjitha të, a i në këngë, në vështrimi që i bënd të Teas, pra, Tea njerë, po e njështë të këtea, Tea, në atë këngë, unë të këteja ndjeva dhe të regoj shumë qarë që a ndjenë për të. Sytë e saj, se ekspertët tonë, kur ndjenë shumë, baby e shumë zmadoj të epër. Zmadoj dhe laget shumë. Sytë e saj u zmadhuan, u lagën, po thuaj u lotuan dhe ajo ishte, ajo jeton të vetëm atë moment duke parë dhe duke kënduar me të. Dhe unë aty, pa marësi se ato në moment e tjera mund të luajnë me fjalë, kur ishte në tavolin, në trujes, se më vinë momentet e shkëputura. Pra edhe të darka, po. Tek darka, po t'i veni re nën karike, një kështë këmët e kryzuara. Dhe unë aty, atë kryzim këmbësh, pak për para, unë e tharë si dy variante, unë për te janë, aty them që ajo ndjen të tepër, sepse, po nuk është qesë i mos kurajo, sepse e kur hyri me kurajo, filloj të menagjon të situatën në tryez, filloj të jipte dhe orientime shkosilat të bëj këtë, pra nuk ishte të
turpi, mm-hmm. se nga njerë kryzon këmët edhe nga turpu, turpi, ose kur ndjen shumë. Teja kishte këmët e kryzuara po shtryezës, mm-hmm. ajo... Pra tu e përjashtojmë turpin, kalojmë tek varianti dytë që po thua, tek ajo që ndjen, mm-hmm. dhe unë, në marrëdhëniet e Luizit me femrat, me dy femrat aty, e para herë që Luizin e dëgjoj pa fjalë, të ndjej pa fjalë, aty e dha mundësin, ai kur ndjen, ndjen bukur. Dhe unë ndjesin e ati e pash vetë, pra e pash në atë dozë që ishte naturale, me superënduar, i humbur komplet në muzikë, në basë edhe në sytë e sajtë. Një unë, se shëndjen të ajo nuk e di, por këtë panorama e dha dhe ishte tepër, do më thënë efektive, të ka i. Uh-huh. Ai kur ndjen bukur. Pra, por, e ke këtë që po thua me sytë e perënduar dhe që ndjen bukur, e ke edhe në raport me Tean? Pra, ai mund të ndjejë për Tean? Po, tek Tea. Ai atë moment e ndjeu, dëgjoj, më fal që un jam artiste, un kam kursyer. Nga një herë një person, një partner timin që un nuk e kam, jo se kam unë, po se kam pasur herë në vëmendje se kemi qenë prova, vazhdimisht grindje djersa në sallat e baletit, ju e kuptoni se si, vjen një moment kur ti je në një moment tjetër, po me këtë person, ndikon atmosfera, ndikon ajo gjendja emocionale. Jotja është muzika, është ambienti, ti mund të ishë në tira ujra me të. Dhe unë atë moment, Luizin, mm-hmm. e pash që ndjen, pra atë moment a e ndjehu. Po si e ndjehu, mund të ndjesh vetëm një knajsi femrore, ta është ndjesia, nuk është vetëm dashuria. Pra të ndjesh, harova them dhe të gjë. Në tjetë reqe? Jo, të jetë Luizi në dyshek, apo një mashkull në dyshek me një femër, sigurisht do ndihet edhe fort dhe do eksitohet, edhe femrave i ka ndodhur kjo dhe neve na ka ndodhur, mund të eksitohesh në një fazë që nuk duron dot. Por kjo nuk është dashuri, kjo është instinkt, kjo është flirt, kjo është seksuale dhe për këtë mund të flasë sot seksologët shumë mirë. Mm-hmm. Por ama kjo është një mënyrë e mbirit. Dhe Luizi në momente të tjera ka dashur ta puthë me zor, sepse jo pse s'më do, kjo është një lojë e bukur që luan ai s'është dhe i mençur, por që të mbaj në tension vazhdimisht ndjekësit e kjo, apo ambientin aty, apo projektin aty, skenarin, mundet, por kjo nuk do thot, kur kërkon puthësh diçka me zorë, ndjen tepër. Se mund tjetë një moment vetëm, që të ndesë të tërë trupin, që mos di çfarë bësh, vetëm të fillosh të dridhe trupi vetë, çdo kush mund ta ketë ndjerë të, dhe kjo, atëherë kjo është një moment tjetër. Mm-hmm. Dhe në atë moment, ky me Tean, a i ndjen të aty, se çfarë ndjeu Edi Luizi. Ajo është një sketë, kjo treshe. Po, ishte, ndërsa momentet e tjera, unë du, a do të puthësh, kjo, më falë, kjo është pyetja 1 milion dollarësh që mezi po e presin shqiptarët, nuk e di çfarë jepon e katë shqiptarët të ushit. Tjetër gjë. Është të gjithë këshu janë, është fenomen tjetër, ky është fenomen i kave, me këtë apo me atë, siç jemi ne me të majta djath me këtë apo. Ky është fenomen i një gare pastaj, nuk është bukurim te kjo. Çka un flas vetëm për temat e mia. Ky është tjetër fenomen. Qa? Është inati, është krenaria. Shiko edhe në Luizin tek gjuha e trupit, kur shikoj që shëtit nëpër korridor dore, vë një resi i ka këmë të hapura. Vazhdimisht këmbët esën me legen për para, duart në gjepa, që të regon që unë jam i fort, uh-huh. jo i fort, se nuk duat të këshkuptojmë, kam besim të gvetja, këmbët i bënd të hapura, gjithmonë, edhe po thuajnë pozicion në parë. Pozicion i parë është kur këmbët janë në këtë mënyrë në balet. Pra, ne i them pozicion i parë, që njofim këtë disiplinë, por Luizi gjithmonë nëpër korridore ecën, mbase e ka dhe instinkti këtë se do të mbrohet nga kundërshtarët që ka aty. Ka shpjegime, këtë e shpjegojnë sociologët. Ai do të tregoj dhe unë jam i gatshëm përballë me të gjithë ju që jeni kundra me këtu. Uhum. Pra çdo gjuhë trupi ka dhe një sqarim, ka dhe një studim edhe një analizë. Flet më shumë se fjalë, sikundër e tham që në fillim të bisedës, gjuha e trupit. Sigurisht. Linda, të falenderoj shumë për të gjitha shpjegimet e hollësishme që na dhe, jo vetëm për gjuhën e trupit, por të kuptuar edhe veten mbi të gjitha se si duhet të qëndrojmë dhe nuk dia se si të pozicionuhesh era përgjatë gjithë Skype-it që realizuam bashkë, herë duart këtu, herë duart mbrapa, herë të kryqëzuar, për të qëndruar sa më korrekte. E rëndësishme është që të dimë të koordinojmë edhe të dimë të dallojmë pak a shumë ata njerëz, ata persona të cilët përmes fjalëve mund të mos na thonë ato që duan, por ne ta kuptojmë përmes gjuhës së trupit.
shopping. Uroj ditë të bukur dhe shumë faleminderit për ndërhyrjen. Sukses edhe ju. Kur të doni jam e gatshme për tema qoftë edhe individuale, për këdo, kush të doj online, unë mund të ndihmoj pa as interes. Qoftë për kurimin e imazhit, për kombinime të veshjeve, ngjyrave të ndryshme, patjetër mund ta kontaktoni kudo në rrjetet sociale Linda Kalemi. Falenderojm shumë. Faleminderit, urojmë një ditë të bukur. Ka publicitet, rikthehemi sërish me Rezi Dielli. Semi Jella, një djalosh i cili ka udhëtuar në Francë para 4 vitesh, me origjinë nga Dibra dhe po bën namin në TikTok. Me gatimet e tij, me një pasion të jashtëzakonshëm për ëmbëlsirat, për gatimet kryesisht tradicionale dibrane. Do të na sjellë sot, do të na shpjegoj se pse zgjodhi që recetën e tij të sfungjerit ta bëj kaq shumë virale dhe si e ka përgatitur, edhe pse kjo është pëlqyer kaq shumë. Po, receta e sfungjerit, fillimisht i themi mirëmëngjes Semit. Ja te kemi, mirëmëngjes Sem. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, si kalon ti? Mirë, shumë mirë, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranove dhe që ndërryve, mos të penguam në ndonjë recetë, çfarë po bëje tani? Po gatuaje? Për momentin nuk po bëja asgjë, pasi shumë miqën e kohës recetat i filloj në ora 2-3, kështu që i kam gati për në orën 6 për t'i postuar. Për t'i postuar. Ti gatuan për TikTok apo edhe punon në Francë në ndonjë restorant? Ma shumë për TikTok-un, pasi këtu në Francë është pak problem kur je pa dokumentat, pa shumë problem të punosh në profesionin që do. Që ti do. Po si të ka lindur ty dëshira për të gatuar? Nga e ke marrë këtë pasion, edhe çfarë gatuan më shpesh? Dëshira më e mend që të moshën 20 vjeç, shia mamin, gjyshen, kur gatonin në shpi. Receta dibrane. Isha, Po, isha gjithmonë shumë kurioz, edhe një gjë që e shikoja, nesër kisha dëshirë ta bëja vetë, ku isha vetë në shpi, edhe mundohesha, por e shumë mënyrë time nga që kisha pa. Dhe çfarë mendon se tërheq më tepër në TikTok-un tënd? Çfarë i tërheq fansat e tu? Mendoj se kur flas në dialektin dibran e pëlqej shumë. Ka edhe nga ata që se pëlqej normal. Çfarë shkruajnë kryesisht njerëzit që të ndjekin? Shumica janë komente pozitive në lidhje me dialektin se është diçka e re në TikTok, nuk është se është dikush që fën dialekt dhe nuk... Dialekti dibran është pak i vështirë për të kuptu. Është pak shumë... Nuk kuptohet përfshive, u përfshive në këtë platform, pra në TikTok, për të bërë i njohur, për të bërë i famshëm, apo për të ndarë këtë pasion që ke, sepse s'dije për këtë të gatuaj, si të gatuaj ditë për ditë, dhe doje që edhe të tjere të shiknin se sa mirë ti gatuan. Po, në fillim, kur dhe më thonë, nuk gatuja shpesh çdo ditë edhe kur s'boja TikTok fare, dhe më thonë. Edhe një ditë kë isha duke bo video e parë që futa në TikTok, ka qenë një trileqe që e kam po të bërë në vetë, këshu. Edhe po e bëja, në të ko ishin dhe kushit e mi këtë në shpi edhe tha, po si kur ta bësh video e ta fusish në TikTok, dhe më thonë këtë asësish, këshu. Futën TikTok edhe fëllë me dialekt dibran. Si e nisti çdo video, kishte një mënyrë të veçantë, Semi, për të nisur çdo postim? Po, çdo postim kur hedh videon, dhe më thonë, është në dibrasha është thonë të hajë njerëz, dhe më thonë. Edhe njerë, si e nisë? Në gjithë video e njësë dhe më thonë të he o njerës, dhe më thonë të ni o njerës. Pra, se s'po e kuptoja, se pash disa video, ato lakrorin me qep me domate, ato byrekët, tre lekë që thoshe ti, kur kemi qënë të vejgjër, tre këndëshët, dhe thosha, qëfar është hyrja e gjithë video e që Semi publikon? Pra, qëfar loj përshëndetje është, sepse gjithë video kishte të njëtën përshëndetje? Po, në vitin e parë që e postova, filloj njerëzit të pëlqyr shumë e thoshin mos ndrovo a këshu edhe tanin ka ngejnë, dhe më thonë, si tradit. Po dhe njerëz, dhe më thonë, gjithë video, po nuk e thash këtë, edhe njerëzit kanë dëshirë të ngejnë gjithë video. Dhe videoja që ka marë
pa fund klikime, ka qenë receta e sfungjerit. Çfarë është kjo recet, ku e ke gjetur dhe si është pritur? Receta isha një TikTok, shumë TikTok të pa video. Kështu edhe më doli kjo receta e sfungjerit, është një zdojnë që gatun këtu në Francë, bën video kështu prank, sa gjona kështu. Pra mund të ketë një sapun, mund të ketë një sfingjer, por që thjesht është një ëmbëlsirë dhe të tjerëve u thua që po haj një sfingjer dhe ne kështu u ndikuam, thamë, ky po ha vërtet sfingjer, por jo, ishte thjesht një tort. Po, ishte thjesht një tort, po vetëm por me bë pak më shumë si loj, edhe por me u duk njerëz pak më interesante, thash që po haja një sfingjer. Edhe ka pas reagime shumë, që orën e parë që postova videon, ka pas shumë reagime. Ka pas edhe reagime për keq, thoshin po sikur ta shohin fëmijët do shkon të hanë me vërtet sfingjerë kështu. Edhe ishte me vërtet drejt, po unë ndonjë të mendojnë që fëmijët s'kan TikTok. Po pra, gjithë mendojnë që s'kan TikTok fëmijët. Është ndalume. Po. Edhe kështu, receta e sfingjerit është shpejt shumë mirë. Ne po shohim ca pamje të realizimit të recetës, ma trego dhe pak me fjalë se çfarë përbërësish duhem për recetën e sfingjerit. Unë kam përdor dy vez, po. Si fillim duhet të rrahim të bardhën e vezës, po. Ta bëjmë në bordë, ta kthejmë në bordë, më thash. Po, në marengë. Pas taj do të rrahim edhe të verdhën e vezës, edhe pas taj mjellin, varet se sa sfëngjera të bësh, unë kam përdor dy lukë mjellin, me sa mbaj me, edhe në gjyru, si pas taj për një atë ngjyrën e jeshile dhe për tjetrën pak me bë pak më të verdhë atë pjesën poshtë. Dhe për t'i dhënë atë trashësinë e duhur që të ngjaj fikse si një sfingjer. Si një sfingjer, po. E pjekim tani, po e shton brumin tek një tavë pjekje. Po. Për pjekjen nuk e mbaj mend sa. Edhe kemi lënë pak brumë më njan për të bërë atë shtresën e sipërme ngjyrë jeshile, pra me një ngjyrues ushqimor, po. Dhe më pas i piqet e vendos të shtresën jeshile? Po, pas i piqet, pas taj e pret në formën e sfungjerit, të qurë dhe e vejt sipër. Si në gjitha jo mbi brumin tjetër? Jo, se janë të dyja të pjekura? Po, nuk në gjitë. A, qëndron e shkëputur, pra, pjesa e poshtë me brumi dhe pjesa si me janë të shkëputura nga njëra tjetër. A thjesht bëjmë prerjen e trashësisë se një sfingjeri. E kuptova. Po, janë të shkëputura, po. E kuptova. Mirë, ja, pra, kur shofim edhe copat njëra pas tjetërës, dhe t'i vendosi semi dhe me këtë video ja mori mendjen të gjithë ndjekësve në TikTok. Të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese për këtë pasion të veçantë që ke dhe kryesisht për recetat e vjetra që rikthen nga zona e Dibrës. Të falenderoj dhe të uroj punë të mbarë, semi. Të falenderoj për ftesën, ju uroj gjithë mirat. Gjithë mirat dhe ti. Ndërkohë, të shkoj pak të tryezën e degustimit, se po shoh Albanën që është gati për të na servirur drekën e sotme, tava me perime, qiqrat që i gatuam dhe petullat. Jo, e lumturuar që është një rini masive që gatuan. Edhe djemë, moj, djemë që gatuajnë. Pa tjetër dhe nëse ne referohemi djemët, janë gjithmonë më të zelshëm. E kanë pak më të lartë standartin e gatimit. Pa tjetër, po. Si ishte përsa? Ulumët. Tava ishin pjekur perimet? Po, perimet janë që duhet jenë të zjera në avull. Në avull, pra ndaj dhe është ajo letra, të dhja letrat. Petullat të provuan ishim të mrekullueshme. Gjithashtu dhe stupa me qisha është ftohur, se që parë prandaj nuk e provova dot. Me këtë lakrën... Mu të marrë që një petull tjetër, nëse... Më lejo? Mos e vritë mëndje. Të marrë dhe një petull tjetër. Mos e vritë mëndje, po të lejuar e gjithë e jotja po deshe. Nesër shihemi, nesër të tjera receta këtu në kuzhinën tonë, shumë të shishme, të bukurat, shëndetshme, sigurisht edhe për tematikat që zgjedhim të sjellim çdo ditë. Për shikuesit tanë besnik, juroj një ditë të mrekullueshme, të falenderoj Albana, shihemi nesër, kalofshi bukur, vazhdoni të qëndroni në programacionin e Report Televizion.